Kaqshenja rast të cilin jashtëzakonisht i rënd terrorist por të përfitimin politik nga i cili ne kemi mundur ta kemi e kemi humbur. Këto e them duke e nisëm nga faktin që ndoshta ka qenë rasti më briljant për Kosovën që të filloj bisedimet për partneritet për paqe me NATO-n, që në një farë formë është një rrugë në drejtim. Mirë po ajo që ka ndodhur pastaj, në vend që të merremi ne më intenzivisht me këtë, edhe politikisht, fatkeqësisht, Kosova, përkatësisht qeveria e Kosovës, ka hapur tema tjera të cilat pastaj e kanë zhvendosur vëmendjen nga Banjska diku tjetër, dhe tani që ndrojmë në një pikë ku thjesht në rregull është bërë një akt akuzë, dhe ajo akt akuzë është bërë me gojja presion, për shkak se kryeministri Kurti vazhdimisht ankohej se do duhet bëhej më shpejt, mirë po ata ekspertët e çështjeve juridike, madje e lavdrojnë prokurorinë për atë se sa shpejt është bërë kjo. Tash, në qoftë se unë hyn nga pjesa e sigurisë, natyrisht që ka qenë një akt i rëndë, qëllimi ka qenë i qartë, një destabilizim dhe ndoshta edhe shkputje asaj pjese, apo në mos shkputje të menjëhershme, duke pasur parasysh qëllimet të cilat më vonë kanë dalur në dukje që të sulmohet ai grup, mundësisht pastaj të psoj edhe ndonjë civil i cili ka qenë aty në kishë, dhe sikur të kishte ndodhur kjo natyrisht edhe debati do të bëhej ndryshe sot. Mirë po, ka kaluar sikur që ka kaluar, dhe sot jemi në një pikë ku mendoj unë që do të mund të përfitonim shumë më shumë politikisht nga kjo situatë, ku Vučići, i cili po shihet qartë asi që ka qenë mbrapa këtij sulmi, ndoshta do duhej të denigrohej dhe jo të shihej si viktima, sikur që po shihet sot edhe nga bashkësia ndërkombëtare, dhe Kosova nuk do duhej të i kishte sankcionet të cilat i ka. Po për këtë fajin e ka Kosova, po më thua, e ka qeveria e Kosovës, fakti që Vučići po prezentohet si viktim sot? Shiqaredi, ne të gjithë e dim që Kosova që ndronë të drejtën dhe saj, mirë po, në arenën ndërkombëtare duhet njerëzët kompetent të din të fitojnë atë të drejtë, përshkak se ne kemi shumë raste në botë të cilave, për të cilat e dim që kanë të drejtë. Mirë po faktikisht vuajnë nga mosdia e fitimit të asaj të drejtë. Dhe tani jemi në një pikë ku ne duhet të dim të funksionojmë politikisht dhe që hapat e tonë politik të i bëjmë me menquri dhe ta shohim Kosovën dhe jo interesin politik personal, interesat të cilat pastaj politikanë të shtyjen të ndërmarrin veprime të cilat kanë kosto për Kosovën. E qartë. Dritan, nga pikpamja ushtarake, çfarë u tentua, cili ishte qëllimi i atij aksioni të tij? Qëllimi i atij aksioni ishin dy. E para ishte që ta detyronte policinë e Kosovës, pra ta fuste në kurth policinë e Kosovës dhe si rregulloi edhe shtetin e Kosovës që ta sulmonte të grup të armatosur brenda në manastir. Në këtë mënyrë grupi do të gjithë ata besimtarët ortodoksin do të në manastir do të eliminoheshin nga ky grup dhe në këtë mënyrë Kosova do të paraqitej si një shtet terrorist islamik. Pasi do vriteshin besimtar dhe murgj ortodoks, dhe në të mënyrë paraqitej Kosova si një shtet terrorist islamik. Dhe e dyta të ngrinte edhe të hidhte bazën për një kryengritje të përgjithshme të sërbëve në Kosovë. Sepse do të kemi parasysh që sërbët e juglindjes, sërbët e juglindjes dhe në jug të Kosovës nuk ju bashkangjitën këtyre veprimeve. Dhe ajo çfarë do të ngrinte këta sërb në këmbë për t'u bashkangjitur këtyre veprimeve kriminale dhe terroriste të sërbëve në veri, të këtyre sërbëve në veri, është vetëm vrasja e besimtarve ortodoks dhe sulme të armatosura në për institucione fetare. Kjo mund t'i manipulon. Automatikisht, kjo do t'i, nuk ka më nevojt manipulon, sëpër në rrasë se sulmon një institucion fetar, i ngrenë ata. Pa, po, absolutisht. Pra, gjithë problemi është të qështja fetare, t'i bindim edhe sërbët, të bindeshin sërbët e tjerë, që shqiptarët janë terrorista islamik dhe të ngrieshin gjithë në këmbë
për këtë. Pra këto ishin dy bazat të cilat për shkak të veprimtarisë tepër profesionale të policisë Kosovës, po jo të qeverisë Kosovës, po të policisë Kosovës në bashkëpunim me KFOR-in arriti që jo vetëm që të mos binin brenda projektit kursi, po edhe ta çmontonin këtë kurs. Pra është vetëm profesionalizmi i lartë i policisë Kosovës, e cila e bëri zero këtë kurs. Që e neutralizoi. Po, fitim, si e shikon aktualisht, do më dhënë, ecurin, trajektoren e zhvillimeve pas kësaj ngjarje në veri? Me thënë drejtën e shofë të ndikuar shumë nga nevoja për popularitet dhe nga nevoja për të bërë politikë dite, e kjo është një nga gjërat e këqija që ndodhë. Jo edhe në Kosovë, po të pakën në Kosovë në këtë rasti në duke folur, pra qeveria kurdi, qeveria Kosovës dhe tërë klasa politike kosovare ndoshta, që nga një moment ishte një moment shumë i mirë, sikur sa tha ambasadori, kuptimin i mirë, ishte një moment fatkeq, po i moment shumë i mirë sepse ajo lloj gjëje fatkeqe, ajo lloj kurdisje e Beogradit, lloj kurdisje ndoshta edhe me propaganda ruse, ajo lloj marrëzie për ta bërë atë që thotë Dritani, pra për ta çuar Kosovën në ikëmbëritje të përgjithshme të serbëve, dështoi dhe vendosi Kosovën në një pikë shumë të mirë në raport me publikun ndërkombëtar, publikun e fuqive të rëndësishme të botës edhe të atyre që kanë rendin ndërkombëtar. Mirë po, qeveria e Kosovës dhe ndërsi politike kosovare, pas të momenti, u përpoj si të kryi veprime që i japin asaj popularitet. Shko, theli politikës nuk është veprimi për popularitet, theli politikës është për gjeqëshmëria para njerëzve dhe para institucionave. Dhe unë mendoj se qeveria e Kosovës nuk arriti të koordinohet me faktorin ndërkombëtar në atë masë dhe në atë mënyrë që do duaj në mënyrë që Serbia të mbaj realisht përgjegjëse, Serbia ta vuante atë akt të poshtër dhe të ulët ndaj Kosovës dhe statusi i Kosovës të mund të avancionte. Pra çfarë? Domthonë çfarë ka bërë gabim qeveria e Kosovës? Unë po ja këmbgulja e kurtit për gjëra të tilla si ura i Ibrit, ku diun, këmbgulja e përditshme e kurtit për të thënë që shiko, aneksi i marrëveshjes ohrit, apo nëprisi marrëveshja ohrit, apo nëprisi marrëveshjet me ndërkombëtarët, nuk mund të jenë këto detyrimet e parë që du të bëjë Kosova, du të bëjë Serbia, ne kemi qëllimet tona, ne kemi objektivet tona, ne kemi ambicet tona, ne qeverisim për Kosovës. Pra, vjet re një lloj mosdakordësie ose edhe një lloj arrogance në raport me ndërkombëtarët. Shikoj, ka arrit muhabeti i dashur Redi, që e dimë të gjithë që bashkia ndërkombëtare së mos SBA tha që qeveria e Kosovës e ka çuar marrëdhënien me SBA në një pikë që s'ka qenë asnjëherë. Kaq të ulët. Pra, unë mendoj që do duhej që të mos shkonte kjo punktu. Jo se SBA-ja është zoti im tok, nuk është zoti im tok, por nga pikpamja e interesit gjeopolitik dhe gjeostrategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë dëshmuar që janë miqtë dhe dashamirë të Kosovës dhe garantuesit në një mënyrë të një procesi normal drejt, po themi, statusit të shumë dëshiruar të Kosovës si një vend i pavarur. Kështu që nuk mendoj se ka vend për këtë lloj politike, edhe për këtë lloj sjellje politike për të fituar popularitet. Kjo e gjitha bëhet për të fituar popularitet, asgjë më shumë. Pra, po triumfon nevoja për popularitet përballë nevojës për përgjegjshmëri përpara njerëzve, përpara asaj që duhet bërë. Zoti Canaj, çfarë ka bërë keq kjo qeveri për sa i përket thash shfrytëzimit të këtij momenti nga pikpamja e, le të themi, përfitimeve të tjera politike për Kosovën? Po, shiçani veprimet e ndërmarra pa koordinim me partnerët ndërkombëtar, për shkak se pajtohem me parafolsin i cili i përmendë Shtetet e Bashkuarat e Amerikës dhe posaçërisht edhe ish ushtari UCK-s e din që në fakt Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një farë bashkisedari i shtetë formimit dhe i shtetë ndërtimit të Kosovës. Dhe gjithmonë e ka përthjellur Kosovën në rrugtimin e saj në etablimin e arenës në arenën ndërkombëtare. Dhe sot, për shembull, dalja e eksponentëve të rëndësishëm politik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët flasin për marrëdhënie të ftohura në mes të qeverisë kurde dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, natyrisht që lë për të dëshiruar shumë. E para, e dyta, veprimet e ndërmarra në verion e Mitrovicës, të cilat nuk kanë, e kemi parë tani më, që kanë qenë ekskluzivisht për konsul të brendshëm politik, pa koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos kanë pasur kosto dhe konsekuenca për Kosovë. Pse po e them këtë?
Sikur që edhe ne, në fillim të luftës në Ukrainë, gjithmonë është përmendur që, sidomos shtetet në Ballkan, duhet të jenë të kujdesshme për shkak në krijimin e konflikteve, për shkak se një gjë e tillë do të ndihmonte Rusinë. Do të thotë fokusi i shteteve të bashkuara të Amerikës ka qenë mbi Rusinë, po njëkohësisht edhe i shteteve partnere të Kosovës nga bashkimi evropian. Dhe ne, përkatësisht qeveria e Kosovës, pikrisht në këtë valë të nxehtë, ndërmerr të veprime si për shembull ura i ibrit, çka dijon, dinari, pastaj tabelat e vendbanimeve në veri, të cilat faktikisht disi e ndeznin situatën, e kjo pastaj ndihmon të Vučićit. Mos e harrojmë një fakt, deri para pak ditësh, Vučići një 3 muaj nuk e ka përmendur fare Kosovën asum. Pse e bënte ai këtë? Për shkak se faktikisht qeveria e Kosovës e kryen dhe punën e ti. Qeveria e Kosovës e sillte Kosovën si një vend i cili po shkel po prek të drejtat e njeriut në veri. Do thot përderi sa diplomacia sërbe punonte heshtura zi dhe pa vrejtëshëm dhe të gjitha shtetet dhe e promovonte ashtu të them se si Kosova po shkel të drejtat e njeriut, ne duke pasur një qeveri nën sankcione me vështirësi për të takuar eksponent të rëndësishëm politik në botë, faktikisht ram në graskën e Vučićit. Dhe natyrisht që pastaj thjesht e bënim punën e tij. Dhe sot jemi në një situatë ku faktikisht po flitet për shkeljen e të drejtave të njeriut në veri dhe ne të cilët i kemi jetuar vitet e 90 në Kosovë. E dim se çka mund të sjellë dhe çfarë konsekuencash mund të ketë kur lupa e bashkisë ndërkombëtare hudhët mbi një vend me frigën apo pretendimin se po shkelën të drejtat e njeriu. Do të thotë në këtë situatë, maturisht që Vučići dhe Serbia është në avantaj.